Alo, mirëdita. Mirëdita. Përshëndetje për juve, për Moksin. Faleminderit. Faleminderit. Moksin e kam jaran, e kam shok mirë. E për temë. E mu s'më paske kurrgjë, do me thënë veç Maksin. E, të je, që ty të kena princesh. E, mirë, e ndreqe, vazhdo tutje. Tash po shikoja kush është. Do të për jetë, qyre, më thonë se mua të rregulloj, veç jo s'do, jo, jo. E kishim me shaka, e kishim me shaka. Faleminderit, faleminderit. Ku jeton? Po më qysh jeton më herë. Në Francë, ku me kom telefonu me herë. Po. Gjener, po si sa herë, Maksin. Po, ku jeton të lutem? Në Paris. Në Paris. Në Paris. Po që to... A e ki afër kullën Eiffelit ajo? Bolonja 1 orë e 4 minutë, një në Kompjeg në jem, e kam janë 25 km la. Pse paske larg heq? Mirë. Nëse shikon dikën duke ta bë me dorë ose unë jam ose Merita nga kulla Eiffelit. Edhe mirë. Si e pritët ju si qytetar të Francës konkretisht këtë ligj? Shpirti, bre, mu më ka kënaqur shpirti. Po, çfarë konkretisht, keni marrë edhe detaje të tjera, çfarë konkretisht si do të veprohet me këtë ligj, i cili nga shtatori, më duket se do të jetë i zbatueshëm? Po. Nga shtatori mendohet për në shkolla, ndërsa është miratuar. Është miratuar, nuk di kur do të hyjë në fuqi? Po ata të në halo këtë nërë, do më ta thënia e mi, e kam në qikë në 11 e ka një telefon si të policisë. A din kështë është në pa kamerë, pa kurgjë, kështë të vogël kështë. Po. Sa më thuaj. Një qikë e jotja, si të na s'ka ashtu, na si telefona s'u japim fëmijëve. Jo, po, jo, si të policisë, policia i kanë këtë në Francë, mm qika janë. S'ko kamera, s'ko gjë, sa me fol kur të shkon në kolegj. Nokia me siguri, e? Për komunikim. Veç për komunikim. Vetëm për, Për kur gjë ma për të folur. E, kur vjen, Çfarë moshe është qika të lutna? 11 vjeç. 11 vjeç. Po, djali E çka ka ndodhur kjo Dëgjoj, qysh? zotri, shikojmë mos ka ndonjë telefon tjetër e ka dhënë mami. Jo. Për zotën, për zotën, për zotën. Nuk duam të fusim kështu. Me djalë tëmë nuk ka. Unë e gruaja jam me 48 orë nuk i hikum pi dore. Kur? Ju të dy. Do të kallëzoj të vërtetën. Do me thënë Po, mirë, po më pëlqen kjo pjesë, do me thënë shumë real. Dhe qysh po arrini që fëmis, fëmi Po fëmi po, fëmija po, po ku është problemi që gruaja do me thonë, punon, punon është në konvikte punon, në fakultet. Po. Edhe e ko aty në veshin gjatë ato, me të punon në nuk i jesh me veshë të këshirë Big Brother në Shqipënisë, jo të Kosovës. Apo kupton? Jo, pyetja ishte qysh ju qëndroni ton kohën edhe në rrjetet sociale, nëse e kuptova drejt. Dhe fëmijën keni pas mundësi mos me përfshi. Fëmija jo, fëmija dhe do mund të kam. Qysh ju dëgjon? Qysh e keni arrit më dëgju? Po të dëgjoj se unë i drasero të fëmijë fort, se kum nejt im kon fëmijë i vogël, se i vogël e rrugaç. E i kum mësu kitë furët e dyja se tash, jum, a din jum pregatit për mu martu. Ne jum pregatit tani jum martu. S'ka pas në atë kohë tani e shfrytëzon. E, po këtu ku nis probleme, se kjo e mirë, po na shapi marr pak kohë. Po. Kur u kon, jum kon pak i vogël e ku pas në dojë kur kon ai filmi Kassandra, sa ta monin na. Po qysh se maj men kur se ka këshyr Kassandrën. E po edhe tash atëherë internet se nuk ka pas aty kështu telefone, këse sa nuk ka pas. Shkova të dojtën, e kur shkova të dojtën atë, gruaja e vetë e bu bukën, tha, o, tha nipi jam, tha këtë canët e thej. Tha, sa u bo? Tha, djali, tha, se jo t'ja lyp një diçka me hongër, ko të këshyr, tha, serialin Kassandrën mos pej hupe, a din qa po bo, tha, e gjuhën, qa të kom duhet. Edhe tash të bëjtë men, tha, tash, të vesh para menu në atë kohë. E në qatë kohë konë mirë na me mshel. A duhet e serial atë mshel e me njëherë. Internetin e kam 45 vjet internetin ka më budall, me të ka të drejtë. Ja ta merr krejt. Por tani gati. Edhe pse mos të harrojmë ta themi këtë që interneti është i mirë me pas qasje natyrisht edhe fëmijët edhe të rriturit sepse është informim. Je, është i mirë, nëse mirë është me Word, Excel, Access, PowerPoint, nëse mirë është me diçka, po është mm mirë. Ajo është i mirë. Shumë e vërtet. Po ko për disa është i mirë. Jo, po flasim edhe për internetin konkretisht, do me thënë, jo vetëm për këto programe të cilat i. Jo rrjetet sociale. Po, edhe për rrjetet sociale, dhe aty gjinden gjanat mira të cilat i edukojnë edhe fëmijët edhe ne të rriturve. Është shumë e vërtet, ka. Ka dhe të arsu, po, ka shumë sene të mira, po, ka edhe sene të këqija, po tash është edhe shumë sene ku është Euroblox, se që më i keqi. Qaj Euroblox, ai është shumë i keq, është diçka, do më thonë që kin, do më thonë kin, tash shkoku i qatina, jenë të martuar me. Artificial, domethonë femna me një mashkull artificial, në bazë të atij, a din qysh këto, po ka të francez këto. E për Kosovë, kisha pas qef edhe në Kosovë, se di kur ndodh, e këto të na po, këto jenë edhe francez krejt këto në kafe, dola në mëngjes, pina kafe, jenë domethonë krejt janë në qytet, edhe janë të kënaqur, janë të stërkënaqur.